Përshëndetje të dashur miq, mirësevjet këtu në Gota Sport, ku me mua Melin do të ndjekim lajmet më të fundit nga bota e sportit. Uli Hoeneß sapo ka konfirmuar largimin e tij nga posti presidentit të Bayern Munichut. Kjo nuk kupton se skuadra do të zgjidhë presidentin e ri në takimin e ardhshëm në nëntor. Pas 20 vitesh suksesi në krye, Hoeneßit do t'ia dorëzojë postin e tij i shefit Adidas, Herbert Hainer. Tashmë që s'ka zyrtare, Filipe Coutinho në sezonin e ardhshëm do të vesh fanellën e Bayern Munichut. Ai pas testeve mjekësore ka nënshkruar kontratën me këtë klub. Dhe skuadra gjermane ka të drejtë për blerjen e kartonit të tij vetëm pas përfundimit të udhëzimit. Biletat për ndeshjen Kosovë-Çekia janë shitur dje vetëm për 2 orë në platformën online TixPickUp. Por përsëri shumë persona kanë mbetur të pakënaqur me çmimin e biletave në tregun e zi. Pasi ato ishin shitur me një çmim shumë të lartë për 80 euro, kur në fakt çmimi realist ishte 5 euro. Cristiano Ronaldo ka munguar në ndeshjen miqësore të Juventusit kota fundit për shkak të dëmtimeve muskulore që i ka patur. Por më në fund ai la pas lëndimet dhe do t'i bashkohet grupit në stërvitje. Ronaldo do të shihet prezant në ndeshjet e Juventusit me Parmën dhe në ndeshjet e radhës së kampionatit. Formula 1 është në kulmin e sezonit 2019, ku edhe disa gara kanë mbetur për të mësuar si kush është kampioni. Derisa garat e vazhdojnë, në krye mbetet Lewis Hamilton, i cili paguhet 57 milion dollar në sezon, e ndjekur dhe nga rivali i tij më i madh Sebastian Vettel me 45 milion dollar. Të dashur miq, ky është edhe emisioni ynë për sot. Së bashku do të shihemi herë tjetër. Mos harroni të na bëni subscribe në YouTube. Deri atëherë, bashkëmirëpafshim.